In the Ruar, Prime Minister Kurti, and the Ruar, the Dashur Mikhail Margari, të nderuar pjesmarrës, autor të tekstit abetares, të nderuar mësues, të dashur nxënës, hera e fundit që kam qenë gjakoh ishte kur organizuam një koncert të përbashkët midis shkollave artistike të Tiranës dhe të Gjakovës. Emocione të paharruara, emocione shumë të bukura. E më pas isha dhe në Prizren, për të festuar lidhjen shqiptare të Prizrenit. E më pas në Prishtinë për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, ku morëm shumë angazhime të rëndësishme. Por, unë besoj që një nga punët më të bukura që kemi bërë, ndër shumë punë të tjera, pa dyshim është abetaria e përbashkët unike. Dhe unë jam shumë e nderuar sot të jem këtu mes jush, në këtë ditë që do të mbahet më të gjatë në kujtesën tonë, jo thjesht si dita e parë e shkollës, e vitit të ri shkollor këtu në Kosovë, por si dita ku të gjithë voglushët tanë në Shqipëri, në Kosovë, kudo mësojnë me të njëjtin tekst të abetares gjuhën tonë të bukur shqiptare. Në nëntor të vitit të kaluar në Elbasan, kur e morëm këtë angazhim për abetaren e përbashkët unike, shumë njerëz skeptik, nuk e besonin që ne në kohë kaq të shkurtër, vetëm 8 muaj, do të mund të realizonim këtë nisëm që të gjithë voglushët tanë të kenë tekstin në duar. Dhe jo thjesht një abetare të re, por një abetare shumë herë më cilësore, një abetare që i reflekton më së miri të gjitha zhvillimet, arsimore, kulturore, sociale, madje edhe digitale. Por ja që kur ka vullnet të mirë, kur ka bashkëpunim, kur ka dashuri, natyrisht që asgjë nuk është e pamundur. Sepse kjo abetare nuk është thjesht libri i parë, më i dashur, më i çmuar, më i paharruar për të gjithë, por kjo abetare do të fshi kufinit midis Shqipërisë dhe Kosovës. Ky është libri që do të na bashkojë më shumë dhe do të forcojë më shumë dashurinë për njëri tjetrin, sepse jemi një kombë, kemi një gjuhë. Edhe Faik Komita e ka thënë që në vitin 1906, e vetmja lidhje që i ka mbajtur të bashkuar shqiptarët, ka qënë pikërisht gjuha shqipa. Të nderuar pjesëmarrës, për ata që nuk e dinë, unë kam lindur në Elbasan, jetoj në Elbasan. Dhe për ne nuk ka krenari më të madhe se sa arsimi, gjuha shqipe, shkolla e parë normale, abdetarët kanë të shquar, Konstantin Kristoforidi, Aleksandr Gjuvani, dhe Skal Todrin, që madje ishte dëshmori i parë i shkollës shqipe, sepse ai krijoi që herët një alfabet me 52 shkronja për të cilën shkoi në Evropë që të prodhonte t'i derdhë të shkronjat dhe të prodhonte dhe të krijonte një shtypshkron në gjuhën shqipe. Por rrugës, duke e sjell shtypshkronjën në Elbasan, fatkeqësisht e vran, duke u kthyer kështu dëshmori i parë i shkollës shqipe. Sa shumë histori në shkronjat shqipe. Prandaj ne vitin e kaluar në 8 mars, në ditën e mësuesit, organizuam një ekspozitë në Tiranë me të gjitha abetaret ndër vita, më shumë se 100 abetare. Plot sakrifica, plot dashuri nga abetaret tanë, nga të pare tanë, Sami Prashri, Luigi Burakuqi, por që nga i pari fare, e mëtari, Naum Beqil Harqi, i cili ndezi dhe vetë dijen kombëtare për një Shqipëri të pavarur. E deri së fundmi, pas vitit 1924, kur nuk duhet harrojmë kontributin e Kol Gjumari, i cili për herë të parë e vuri në baza shkencore abetare, dhe për rreth 60 vite ka qenë autori i vetëm i abetares shqipe. Sot, pas kaq shumë vitesh, sakrificash, përpjekjesh, unë jam shumë krenare që gjuha shqipe mësohet jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, e në çdo vend tjetër ku ka shqiptar, por mësohet edhe në universitetet ndër më prestigjioze në botë.
Së fundmi, gjuha shqipe do të mësohet në Universitetin e Harvardit. Imaginoni, një arritje e jashtëzakonshme që e konsolidon pozicionin e gjuhës shqipe mes gjithë gjuhëve të tjera më të vjetra të botës. Por, nga ana tjetër, në kohërat që jetojmë, kur teknologjia avancon çdo ditë, kur gjuha e huaj bëhet domosdoshmëri për të studiuar dhe për të punuar, sfida për ta ruajtur të pastër gjuhën shqipe është një sfidë që sidomos ne mësuesit e kemi detyrim ndaj brezave, e kemi detyrim dhe ndaj parëve tanë, por e kemi detyrim dhe ndaj fëmijëve tanë. Është një sfidë e cila fillon që në klasë të parë, është një sfidë që fillon pikërisht me abetare, aty ku hidhen themelet, aty ku edukohen dhe blymosen për herë të parë vlera. Të dashur mësues, veçanërisht ju të arsimit fillor, kudo që ndodheni, takzoni abetare në përbashkët unike. Keni privilegjin, por edhe përgjegjësinë, që t'i përcjellni brez pas brezi, t'i ruani dhe t'u mësoni voglushve tanë shkronjat e arta të gjuhës shqipe. Nuk ka mision më të bukur, nuk ka mision më fisnik, se sa të mësoni mendjet e vogla të krijojnë, të mendojnë, edhe zemrat të duan më shumë. Të dashur voglush, ju që filloni klasën e parë, ju që filloni këtë rrugtim të rëndësishëm të dijes, takzoni abetare. Keni fatin që të mësoni me të njëjtin tekst kudo që ndodheni, në çdo shkollë shqipe. Në Gjakov, në Prishtinë, në Tiranë, në Elbasan, në Vlorë, në Gjirokastër, kudo. Keni fatin që keni të njëjtin dhe kjo është vërtet një ditë historike dhe ne jemi gjithë shumë krenar. Unë për këtë dua të falenderoj në radhë të parë dy kryeministrat. Fillon që në klasë të parë, është një sfidë që fillon pikërisht me abetaren, aty ku hidhen themelet, aty ku edukohen dhe blymosen për herë të parë vlerat. Të dashur mësues, veçanërisht ju të arsimit fillor, kudo që ndodheni, takzoni abetaren e përbashkët unike. Keni privilegjin, por edhe përgjegjësinë, që t'i përcillni brez pas brezi, t'i ruani dhe t'u mësoni voglushve tanë shkronjat e arta të gjuhës shqipe. Nuk ka mision më të bukur, nuk ka mision më fisnik, se sa të mësoni mendjet e vogla të krijojnë, të mendojnë, edhe zemrat të duan më shumë. Të dashur voglush, ju që filloni klasën e parë, ju që filloni këtë rrugtim të rëndësishëm të dijes, takzoni abetare. Keni fatin që të mësoni me të njëjtin tekst kudo që ndodheni, në çdo shkollë shqipe. Në Gjakov, në Prishtinë, në Tiranë, në Elbasan, në Vlorë, në Gjirokastër, kudo. Keni fatin që keni të njëjtin dhe kjo është vërtet